Përshëndetje të gjithëve, mirë se keni ardhur në këtë takim të sotëm të kampionatit kombëtar debatit Re Debate. Ky është edicioni i 5 që organizata Libornetik në partneritet me Kongresin Rinor Kombëtar zbaton në nivel partneriteti, gjithashtu kemi dhe Ministrin e Arsimit përse i përket institucionet. Ky projekt nuk do të ishte i mundur nëse nuk do të kishim mbështetjen e të themi atyre që bëjnë të mundur gjithë procesin e këtij kampionati, sikurse janë Agjencia Kombëtare e Rinisë dhe Fondacioni Shoqëria e Hapur për Shqipërinë. Po kështu, nga bota e bizneseve, kampionatit kombëtar të debatit janë bashkuar edhe Tibo, One dhe Bukinist. Faleminderit në radhë të parë mbështetësve. Sot jemi në një debat i cili do të zhvillohet midis dy shkollave. Kemi shkollën e mesme Bedril Agami dhe shkollën e mesme Sabin Uri. Faleminderit që keni ardhur. Një duar tërkitje, të qlirojemi pak nga emocionet. Sikur se dini, Re Debate ka për qëllim pikërisht zhvillimin e mendimit kritik të këtë rinjë të shkollave të mesme, sikur se jeni dhe ju sot. Por, kampionati edhe sesioni i debatit nuk do të kishte kuptim nëse nuk do të kishim me ne një juri, e cila është trajnuar përgjatë kohës përgatitore të kampionatit, nga ekspert të fushës, dhe sot me ne kemi Shila Paralakun, e cila është koordinatore programi në Tirana European Youth Capital. Faleminderit që jemi ne. Diana Ceci, e cila vjen nga Shoqëria Civile, pjesë e shumë organizatave ndërkombëtare, dhe Jugerta Bega, po ashtu pjesë e organizatave ndërkombëtare. Faleminderit që jeni me ne. Mirë, formati IDEA, i cili, në të cilin bazohet ky kampionat, ka dy debate. Debati në nivel grupi dhe debati në nivel lideri. Sot me ne janë dy lideret e skuadrave. Kemi Virginia nga shkolla Bedril Agami dhe Alkin nga shkolla Sabin Uri. Faleminderit që jeni edhe ju me ne. Pa humbur kohë, do të bëjmë tani procesin që formati kërkon. Do të përzidhim temën përse i përket paketave kërkimore, ju jeni përgatitur, keni marrë paketat nga organizatorët, dhe do të ftoj tani një nga antarët e shkollës Bedril Agami për të bërë përzidhjen e temës së parë që do të zhvillohet dhe debati në nivel grupi. Po, Virginia. Zbulojmë temën. Turizmi ndikon negativisht në mjedis. Pra, turizmi ndikon negativisht në mjedis. Kjo është tema e debatit parë, në që se doni unë ja uri për sëris. Turizmi ndikon negativisht në mjedis. Do të thotë tani një nga antarët e shkollës Sabin Uri për të bërë përzgjedhjen e qëndrimit që do të mbajnë skuadrat në këtë debat të parë, pra pro ose kundër, vjen Alki, lideri i grupit, po. Kthehemi nga pjesa e antarëve të tjerë të skuadrës dhe zbulojmë qëndrimin që do të mbani ju si shkollë. Shkolla Sabin Uri në këtë debat të parë do të jetë pro. E hapim dhe rulin tjetër për çështje transparencë. Ndërsa skuadra Bedril Agamit do të mbajë qëndrimin kundër. Faleminderit Alki. Në debatin e parë do të keni kohë maksimale një minutë ndërhyrje për secilin nga antarët, ndërsa tani është momenti që të bëni përgatitjet tuaja. Keni 7 minuta kohë, mund të lëvizni, mund të këshilloni me njëri tjetrin, të thurni strategjitë se si do të ndërveproni për gjatë debatit të parë, kështu që ju uroj shumë suksese. Në këtë qytet, plot histori e tradita, rrjedh Osumi dhe pasioni im më i madh. Në valët e rëmbyera të kanjoneve, sfidoj veten, argëtohem, ndjej ritmin dhe adrenalinën në çdo lëvizje. Unë dua të lundroj pa limit, prandaj unë jam One. Jeto, lundro dhe komuniko pa limit me Planet Ultra Unlimited. Përjeto internetin me shpejtësinë maksimale në rrjetin tënd, rrjetin më të mirë. One, çdo ditë më mirë.
Televizori e bën familjen bashk. Sigur na duket shtëpia bosh kur është i figur apo jo. Atmosfera që krijon është e jashtëzakonshme dhe më lejo të them se për televizorin tënd, zgjedhja më e mirë është Tibo. Më beso për këtë. Me Tibo, she çfarë të duash, kur të duash, si të duash. Qindra kanale shqiptare dhe të huaja, dedikuar çdo moshe, çdo preference. Pafund, filma, seriale, dokumentare, emisione, programe live të përshtatshëm për këdo. Tibo e modernizon përvojën televizive me veçoritë më speciale. Tibo Flix dhe Ketchup të japin mundësinë të shohësh dhe rishohësh gjithçka kur të duash ti, duke e kthyer sërish programin e preferuar. Të gjitha këto vijnë edhe në smartphone-in tënd me Tibo Mobile. Dhe pika ime e dobët, sporti, futbolli, nga Champions League-at e kampionati më i bukur dhe më i dashur për të gjithë shqiptarët. Serie A, ekskluzivisht nga Oversport për Shqipërinë dhe Kosovën për 3 sezone. Oversport vjen me njerësinë në tregun mediatik shqiptar si kur më parë, me komentin direkt nga stadiumet mitike italiane. Live me emisione aty ku ndeshja luhet, si dhe intervista ekskluzive me hyjet e Serie A. Kaq ishte. Tibo vjen aty ku do ti. Edhe në hënë përveshë. Me debatin e parë, debatin e grup. Në këtë përballje, sikurse e thamë, do të kemi shkollën e mesme Bedri Llagami dhe Sadin Uri, të cilët mbajnë qendrimin pro dhe kanë të drejtën e fillimit të debatit. Sapo mund t'ju apo kenë, ju mund të filloni dhe të vazhdoni sipas radhës që keni vendosur përse për këtë debat. Më thuaj të lutem. Jo, radhën e caktoni ju, është strategjia juaj. Kështu që marri mikrofonin. Sa po t'ju themu, do të fillojmë. Përshëndetje, unë jam Arlin Detja, vinë nga shkolla Sadinori Ndroq. Dhe mbi temën, turizmi ndikon negativisht në mjedisë, kam këtë argument. Turizmi është shkatrues mjedisor. Përmendni këtu që turizmi ndikon përkeq në mjedisë. Nga ndikimi i negativisht në mjedis është shkatrimi i gjithçkaje dhe si e tillë ndërgon në një shkatrim të monumenteve që duhen vizituar nga turistët për të parë mbi vlerat artistike të vendit tonë. Me prishjen e mjedisit zhduket bota e gjallë, pra do të kemi një shkatrim ekosistemi dhe çdo gjë do të marr për tërës. Me shkatrim të ekosistemit kemi shkatrim të botës së gjallë, humbin të gjithë vlerat tona mjedisore. Përshëndetje, respektoj mendimin tuaj, por më duhet të kem, por kam një kundërshtim ndryshe mbi temën. Pash i përmendet që turizmi kishte shkatëruar shumë dëmë në mjedise në monumente kulturore, por le ta shohim në një kundërshtim ndryshe. Për sa i përket zhvillimit të turizmit në vendin ton, jo vetëm që ka shkatëruar, por ai ka ndihmuar në mbrojtjen e këtyre monumenteve kulturore si dhe vendeve të ndryshme turistike, jo vetëm në vendin ton, por edhe në vende të ndryshme. Dhe përpos kësaj, le të përmendim që turizmi është një zhvillim ekonomik si për vendin ton ashtu edhe për vendet e tjera. Ju faleminderit. Atëherë përshëndetje. Nuk jam dakord me faktin të cilë përdor, sepse kemi shumë raste të tilla të shkatrimit të monumenteve natyrore, pikërisht nga të kulturor, pikërisht nga turistët, të cilët kanë ndikuar negativisht në shtetin e të cilën ndodhen, por dua të përmend dhe shkatrimin e për shkak se tema ishte që ndikon negativisht në mjedis, dua të përmend shkatrimin e burimeve ujore. Në për të cilat shtetet të cilat të ndërtojnë zona turistike kërkojnë të marrin shumë burime ujore në ndërtimin e komplekseve, hoteleve, ndërtimin e bareve dhe restoranteve, që të ndikon të negativisht në humbjen e burimeve ujore. Faleminderit. Atëherë përshëndetje, unë quhem Elda Algjata dhe në lidhje me aprovimin e temës mund të them se jam mbështetëse si pjesa tjetër e grupit tonë. Dëgjova të përmendej vetëm fakti që ndikon negativisht në pjesën e natyrës, jo vetëm të vendit tonë, por kudo që ai zhvillohet.
por nuk duhet të shohim vetëm aspektin natyror, duhet të shohim edhe aspektin e çdo drejtim apo fushë tjetër, qoftë në ekonomi, politikë apo aspekte shoqërore. Le të fokusohemi në vendin ton, Shqipërinë, ku turizmi është një ndër elementët kryesor i cili në ditët e sotme ka ndikuar pozitivisht. Nëpërmjet të ardhurave që turistët sjellin dhe shpenzojnë nëpër Shqipëri, ata kontribuojnë në zhvillimin ekonomik të Shqipërisë. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Ersilda. Atëherë, çfarë ndikimi do të kishte turizmi në vendin tonë, qoftë ai shtron shumë nga burimet tona natyrore? Gjithashtu duhet përmendë ndotjen e ajrit dhe zhurmës. Si që dim, turistët në vendin tonë vinë më shumë nëpërmjet transportit ajror, dhe ky transport sipas statistikave tregon që në ky transport ajror që vinë turistët në fakt sjell shumë emetime të dëmshme në ajër. Atëherë, përshëndetje, unë mendoj se kam një kundërshtim ndryshe nga mendimi juaj, sepse turizmi është një nga sektorët kryesorë që Shqipëria ka për zhvillimin ekonomik të vendit. Gjithashtu neve përveç rritjes së ekonomisë, kemi edhe tjetër faktor, do të thonë që ne ti tregojmë turistëve të ardhur nga shtete të ndryshme kulturën dhe bukurinë tona natyrore. Mendoj që kjo është diçka e mirë për vendin tonë. Faleminderit. Përshëndetje, unë quhem Aviola Reka dhe kam një argument kundër nga ajo çfarë ju sapo parashtruat më parë. Unë mendoj se turistët e huaj janë një faktor kyç për zhvillimin e turizmit në vendin tonë, pasi të ardhurat që kanë ardhur nga turistët e huaj në vitin 2016 e tregojnë për shifra shumë të mëdha në krahasim me vitin 2011, kur ekonomia fal turistëve të huaj është rritur me 7.7%. Faleminderit. Përshëndetje, o e respektoj mendimin të tënd, por mendoj se turizmi ndikon negativisht në mjedis. Për të vetëm arsye se kjo sjell shtrim të burimeve tona natyrore, sidomos të ujit. Sipas një studimi, turistët do të shpenzojnë më shumë sasi të ujit nëse do të krahasojmë ata që qëndrojnë në shtëpi. Një problem tjetër është pakujdesia e turistëve. Hedhja e mbeturina vetë pa vend, sidomos se shishave plastike do të rrisë ndotin atë zonë. Duhet ditur që plastika kërkon një kohë të gjatë për të shpërbërë. Një problem tjetër janë emetimet e dioksidit të karbonit në ajër, që kohët e fundit janë gjithnjë më shumë në rritje, për shkak të numrit të madh të fluturimeve kohët e fundit. Përshëndetje, jam Leo Lihima, vim nga shkolla Bedri Llagami. Respektoj mendimin e parafocit, por kam një këndvështrim tjetër mbi temën. Mendoj se turizmi nuk ndikon negativisht dhe për këtë bazohem në sezonin turistik të vitit 2019, ku sipas faqes monitor.al Shqipëria është vizituar nga 6.4 milion turistë dhe ka sjellë fitime prej 1.6 miliard euro, gjë që ka ndikuar shumë pozitivisht në vendin tonë, duke marrë parasysh se Shqipëria nuk është një vend i zhvilluar ekonomikisht. Gjithashtu turizmi ul pabunësinë, sigon hapjen e vendeve të punës dhe sjell një rritje ekonomike për një vend. Gjithashtu, nëse shteti do të zbatojë plane mbi mbrojtjen e mjedisit, turizmi do të sjellë vendëmarrje pozitive. Faleminderit. Përshëndetje, unë quhem Fatjona Gashi dhe jam pro mendimit që turizmi ndikon negativisht. Atëherë, vura re se ju vazhdimisht flisni për përfitime ekonomike, por për mjedisin kemi 5% të gjithë gazeve të emetuara në hapësirë janë të përfituara nga turizmi dhe pjesa më e madhe e tyre vijnë nga transporti. Ndërkohë që ju thoni që përfiton ekonomikisht, por fakti që mira fëmijë shfrytëzohen gjatë sezonit të turizmit dhe përsëri fakti që turizmi është punë sezonale, nuk mund të jetë një bazë ekonomike. Gjithashtu dëmtohen monumente historike, ekonomike dhe mbi të gjitha bime endemike, subendemike që janë të vyera. Për më tepër, turistët nuk e dinë vlerën
gjëra që mund të konsiderojmë ne me vlerë dhe i dëmtojnë, nuk i din rregullat me të cilat funksionojnë gjërat në vendin tonë. Faleminderit. Përshëndetje, quhem Soni Haldeda, vim nga shkolla e mesme e bashkuar Bedri Llagami. E mbështes mendimin tuaj, por në fakt turizmi është një ndër faktorët që tokat e panevojshme të cilat vendi ynë ka shumë toka që nuk përdoren, janë përdorur për ndërtimin e shumë hoteleve, pallateve, ku të cilat këto përdoren si për turistët kur vinë në vendin tonë, dhe si edhe si dhe përfitime monetare, por po ashtu mund të përdoren edhe për shumë njerëz të tjerë ku mund të jetojnë. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Martina Bleta dhe vim nga gjimnazi Sadin Nuri. Për të mbrojtur, duke dhënë argumente për të mbrojtur tezën tonë që është pro në lidhje me turizmin që ndikon negativisht në mjedis, doja të përmendja dy aspekte, aspektin kulturor dhe aspektin mjedisor të ndikimit negativ të turizmit në mjedis. Flasim për atë kulturor ku marrim rastin e para pak viteve ku një turist gdhendi emrin e tij në një monument aq të rëndësishëm sa është Koloseu në Rom, që dëmtoi domethënë një monument aq të rëndësishëm, aq me vlerë për gjithë botën dhe jo vetëm për Italinë. Dhe gjithashtu në aspektin kulturor përmendim një vend në Japoni, një vend shumë të bukur, pra Kyoto, i cili u dëmtua nga turistët me nga bipopullimin që kishte në sezonin e turizmit, duke prishur shqetësinë të gjithë banorëve, por jo vetëm, edhe duke prishur habitatet dhe duke cënuar kafshët që ndodheshin aty. Faleminderit. Përshëndetje, unë quhem Njusila Tresa, e respektoj mendimin e parafolësit, por kisha një mendim krejt ndryshe, dëgjova që po flisnin dhe për kulturën, mendoj se turizmi, më thënë kulturat, kanë një anë pozitive në turizm, gjithashtu dhe në mentalitetin e njerëzve, kjo është diçka plus, sepse njerëzit duke eksploruar, duke parë dhe më shumë, duke njohur dhe vende dhe mësojnë dhe më shumë informacione dhe arrinë një konkluzion, një ide te për të mirë për turizmin dhe për ta zhvilluar dhe më shumë atë. Faleminderit. Atëherë, përshëndetje. Dëgjova, dhe më thëmë, unë jam pro temës se turizmi ndikon negativisht në mjedis. Kjo është fakt. Këtë nuk më të në kundërshtojmë për të vetmen shkak, sepse turistët gjithmonë në çdo vend ku ka zhvillim turistik, ka dhe ndotje turistike. Kjo vjen si pasojë ndotjes akustike, ndotjes së ajrit, ndotjes ujërave, edhe shumë ndotjeve mjedisore që mund të shkaktojnë njerëzit. Kjo është fakt. Dëgjova nga njëra nga parafolset e grupit kundërshtar që tha se kemi tokat papërdorura nëse... Tokat pa nevojshme, cilat janë përdorur për ndërtimin e pallateve. Aja shka do të theksojë se këto toka, përveç ndërtimit pallateve, mund përdoren dhe për zhvillimin bujësor të shtetit. Kjo do ndikonte jo vetëm në rritjen e ekonomisë shtetit, por dhe rritjen e forcës punëtore dhe krahut punës. Kjo gjithashtu do ndikonte në punësimin e shumë personave të ndryshëm, që cilat mund të jenë pa punë në ato momente. Dhe nëse bazohemi tek ekonomia turistike, zgjidhja për përdorimin e tokave do ishte një nga zgjidhjet më të mira. Faleminderit. Atëherë, përshëndetje, unë jam Virginia Gjaja, përfaqësuese e shkollës Bedri Llagami. Në lidhje me temën, unë jam kundra saj. Dëgjova njërën nga parafolset që tha transporti ndikon negativisht tek turizmi. Dita ditës teknologjia po përparon dhe po shpiken makinat elektronike në mënyrë që mos të kemi asnjë dëmtim dhe të kemi vetëm përfitime me anë të turizmit. Marrim shembuj për shembull vendet që janë të zhvilluara më tepër në që janë të zhvilluara më tepër në turizëm sesa në industri dhe bujqësi. Në këtë rast është Portugalia që në vitin 2017 në bazë të disa statistikave ku erdhën shumë turistë ndikoi pozitivisht në prodhimin e brendshëm bruto, duke sjell vetëm përmirësimin atë. Nga të gjithë këto statistika dalim në përfundim që turizmin ka ndikim pozitiv. Mirë, faleminderit dy skuadrave për gëzimin. Një duart dokitje. Pa dyshim që në këtë proces përgatitor duhet të falenderojmë edhe mësueset që ju kanë përgatitur, që gjendën këtej nga ky panel. Dhe tani do të zbulojmë se cila do të jetë tema e dytë.
Në rastin konkret, pesha do të bjerë tek dy liderët e skuadrave, sikur është Virginia dhe Akli. Mirë, do të ftoj tani Aklin të bëjë përzgjedhjen për sa i përket temave spontane. Temat spontane janë temat cilat ne i kemi përzgjedhur duke u bazuar tek aktualiteti, pra të leta për të përgatitur. Zbulojmë temën. Lejimi i përdorimit të telefonave celular nga fëmijët e moshës 10-18 vjeç është i justifikuar. Pra, tema e dytë e debatit të liderave do të jetë lejimi i përdorimit të telefonave celular nga fëmijët e moshës 10-18 vjeç është i justifikuar. Tani do të ftoj Virginia të bëjë përzgjedhjen për sa i përket qëndrimit pro ose kundër. Pro. Në debatin e liderit, Virginia do të mbajë qëndrimin pro, ndërsa Akli do të jetë kundër. Sikurse dini, në debatin e dytë keni 2 minuta kohë për ndërhyrjet tuaja, 4 në total, kështu që unë ju uroj shumë suksese dhe përgatituni për temën. Nëse doni që ta shtoni, unë ja uri përsëris, e keni të nevojshme ta shtoni apo jo? Është e qartë? Shumë mirë. Suksese, 7 minuta kohë përgatitore. Në këtë qytet, plot histori e tradita, rrjedh osumi dhe pasioni im më i madh. Në valët e rëmbyera të kanjoneve, sfidoj veten, argëtohem, ndjej ritmin dhe adrenalinën në çdo lëvizje. Unë dua të lundroj pa limit, prandaj unë jam Muan. Jeto, lundro dhe komuniko pa limit me Planet Ultra Unlimited. Përjetoj internetin me shpejtësinë maksimale në rrjetin tënd, rrjetin më të mirë. One, çdo ditë më mirë. Televizori e bën familjen bashkë. Sigur na duket shtëpia boshkur është i figur apo jo. Atmosfera që krijon është e jashtëzakonshme dhe më lejo të them se për televizorin tënd, zgjedhja më e mirë është Tibo. Më beso për këtë. Me Tibo, she çfarë të duash, kur të duash, si të duash. Qindra kanale shqiptare dhe të huaja, dedikuar çdo moshe, çdo preference. Pafund, filma, seriale, dokumentare, emisione, programe live të përshtatshëm për çdo. Tibo e modernizon përvojën televizive me veçoritë më speciale. Tibo Flix dhe Ketchup t'i japin mundësinë të shohësh dhe rishohësh gjithçka kur të duash ti, duke e kthyer sërish programin e preferuar. Të gjitha këto vijnë edhe në smartphone-in tënd me Tibo Mobile. Dhe pika ime e dobët, sporti, futbolli, nga Champions Liga te kampionati më i bukur dhe më i dashur për të gjithë shqiptarët, Serie A, ekskluzivisht nga Oversport për Shqipërinë dhe Kosovën për 3 sezone. Oversport vjen me njërisin në tregun mediatik shqiptar si kur më parë, me komentin direkt nga stadiumet mitike italiane. Live me emisione aty ku ndeshja luhet, si dhe intervista ekskluzive me yjet e Serie A. Kaq ishte. Tibo vjen aty ku do ti. Edhe në hënë përveshë. Me mikrofon, apo prit, të fillojmë të bëjmë hyrje njërë dhe pastaj do vazhdojmë. Në rregull, pra jemi gati tani të ndjekim debatin midis dy liderëve të skuadrës, Virginia dhe Aklin. Në rastin konkret, Virginia do të mbajë qëndrimin pro, përse i përket temës që troqëm pak më parë, e cila është lejimi i përdorimit të telefonave celular tek të rinjtë e moshave 10-18 vjeç, që është i justifikuar. Në këtë debat keni 2 minuta kohë, sikurse ja u thash edhe më parë. Jepni më të mirën, drejtohuni folësit dhe jo juris.
bëni sikur kjo pjesa këtej nuk është, në mënyrë që t'jeni më të lirë dhe më të volitshëm për dhënë mendimet dhe argumentat tuaja. Sukses. Atëherë, po e nis nga tema, lejimi i përdorimit të celularëve nga fëmijët 10 deri 18 vjeç është i justifikuar. Këndvështrimi im për këtë temë është pro. Mendoj se teknologjia është thelbësore për zhvillimin mendor dhe social të çfarëdo lloj individi. Në ditët e sotme dihet që çdo individ, po flasim nga mosha të ndryshme, që telefonin është bërë si pjesë e tij. Në çdo moment e përdorim për të komunikuar, për të marrë informacione. Në shkollë na vlen shumë. Dua të marr një rast konkret ku para 2 vitesh ishim në pandemi dhe nuk kishim mundësi që mësimin të zhvillohej në kushtet normale, por u zhvillua online. Dhe po nëse telefonat nuk do të kishim, çfarë do të ndodhte ose si do të kishte shkuar ngjarja? Faleminderit. Përsa i përket temës së përdorimit të telefonave celular është justifikuar, do më thënë ndërmjet moshës 10 dhe 18 vjeç, ju përmendët zhvillimin social, pjesën e socializimit. Atëherë dim, kemi plot shembuj dhe dim shumë gjëra të cilat nuk kanë lidhje me socializimin. Duke qenë se socializimi është virtual dhe digital, është një botë jo reale. Kjo ndërgon në shkëputjen e individëve ose fëmijëve, përderisa janë nën moshën 18 vjeçare, mund të quhen fëmijë, shkëputjen e fëmijëve nga bota reale dhe hetimin e tyre në një botë virtuale. Kjo çon në antisocializim. Kjo është antisocializim fizik, që do thotë ai nuk ai person ose ai fëmijë është i prirur që jo vetëm që sulmohet kibernetikisht, por edhe të mos zhvilloj bashkëbisedimet sociale fizike, që do thotë mos jetë në kontakt me realitetin. Gjithashtu mund të përmendim promovimin e dhunës në botën virtuale, të cilë promovimin e dhunës në botën virtuale dërgon në një marrje të mesazhit të dhunës. Duke qenë se këta janë fëmijë, mesazhi i dhunës është i prirur që të ngelet në mendjen e tyre dhe ta ushtrojnë kur ata të rriten. Gjithashtu mund të përmendim edhe përmbajtjet e padëshiruara që ndodhen në rrjetet sociale, përveç rrjeteve sociale edhe në web browser, në të cilat mund bëhet kërkimi për informacione shkollore. Këto mund të mos jenë të qëllimshme, ama mund dalin si reklama, si ad, dhe rrjedhimisht fëmia do nga kurioziteti do i klikoj. Kjo dërgon në mos aftësimin, nëse mund ta themi, në mos aftësimin e tij fizik. Gjithashtu do të përmendim edhe përmendjen e distancimit social është edhe shkëputje nga realiteti, dhe gjithashtu do të fokusohemi tek pjesa e shkollës ku ju thatë se nëse nuk do ishin telefonat, nuk do mund të zhvillohej shkolla. Gjithmonë ka një rrugëzgjidhje. Por kjo është rrugëzgjidhja më e shpejtë për atë rast. Dua të themi se do të theksojmë se pjesa e informacioneve false qarkullon shumë në web dhe rrjedhimisht fëmijët nuk do mund të marrin atë çka duhet. Atëherë, dua ta nis që nga shkollat që nuk ishte mundësi tjetër, sepse ishte e vetmja mundësi përderisa ne duhet të qëndronim në distancë, nuk besoj se kishin mundësi tjetër përveç se telefonave që të zhvillonin mësimin tonë. Dhe për sa i përket rreziqeve, prindrit shumë mirë mund të kujdesen për fëmijët, duke mos ia lejuar celularin në orë të vona ose për të parë ato gjëra që nuk i lejohen të shihen. Gjithashtu rrjeti siguron mbrojtje, sepse kërkon të dhënat personale, të drejtën e autorit, që nuk do të sjellë ndonjë pasojë negative tek personi. Pastaj po flasim për 10 deri në 18 vjeç, që mund të jenë adoleshentët, që janë të rritur deri në atë moshë që ta kuptojnë jetën reale nga jeta e rrjeteve sociale. Pastaj nuk mund të themi që rrjetet sociale e futin fëmijën në një botë jo reale, sepse telefonat pikë së pari janë të themi një urlidhse midis shoqërisë, të afërmë, familjes dhe them që ka vetëm anë pozitive. Faleminderit. Atëherë, nëse do nisim me shkollat, pjesa online, zhvillimi online u bë vitin e parë, nëse zgabohem.
thjesht viti i parë. Viti i dytë u zgjet një zgjidhje e cila përkonte me përfshirjen fizike, gjë e cila mund të ishte bërë edhe vitin e parë. Rrjedhimisht, zhvillimi online ishte zgjidhje momentale, por jo zgjidhje përhershme. Për sa i përket pjesës së mos ndikimit nga rrjetet sociale sot janë bër monotoni e çdo fëmijë nga mosha 10-18 e sipër varet nga përdoruesi. Por duhet të themi se mosha 10-18 janë më privuar të influencohen nga rrjetet sociale, duke qenë se ata shohin idhujt e tyre aty duke bërë veprime të dhunshme ose jo të dhunshme. Gjithsesi, kjo mund të privonte dhe do ndikonte rrjedhimisht në konceptin e tyre për jetën. Ata do të zhvillonin një koncept tjetër, i cili do bazohej kryesisht në botën virtuale. Dhe kjo do të çonte në distancim social fizik, gjithashtu do të çonte në një moszhvillim të mirë të vëmendjes së fëmijës. Kjo do sipas përmbajtjes që ata do shohin në rrjetet sociale, do të dërgonte në zhvillimin e tyre në bazë të përmbajtjes, që do thotë se nëse do promovoj përmbajtje e dhunshme, gjë e cila është shumë prezente sot, rrjedhimisht fëmia në moshat më të vonshme, ose që në atë moment, që kur është, do promovoj sjellje të dhunshme për kundrejt prindërve, shokëve, familjarëve e tjerë. Faleminderit. Dua ta nis që nga shkolla, vitin, sepse vetëm një vit u bë online, dhe vitin tjetër u bë fizikisht, për shkak se masat u letësuan. Dhe nuk mendoj se do ishte zgjidhja e vetme, do me thënë, mos përdorimi i telefonave. Pastaj, nga rrjetet sociale, nuk mendoj se mund të meren vetëm si një shembull i keq, po mund të meren si inspirim, për shembull nga njerëzit e famshëm që shohim, marrim një shembull të mirë, nuk ka pse të merret gjithmonë për negativisht dhe të ndikoj keq në fëmijën. Faleminderit. Pjesa sociale ne e thamë dhe përmendëm shpesh herë që do dërgonte në një çrregullim fizik, mendor, emocional dhe mos kontrollin e emocioneve. Aja që ka duhet të themë si influencë, persona që influencojnë sot, kryesisht influencojnë në fëmijë dhe adoleshent, të cilët janë më të privuar ndaj dhunës ose jo, si që përmendët, sepse nuk është nevojshme që gjithmonë tjetë dhunë. Aja që ka duhet të kësoj është se fëmijët, pjesa nga 10 deri në 18 vjeç, marrin informacione shumë herë më shpejt se sa të rriturit. Kjo do të thotë se çdo informacion, sa do pak i dhunshëm ose jo, ai përthithet nga fëmia. Dhe sot për sot informacionet kryesisht janë bullizuese. Kjo do dërgonte në bullizmin e tyre dhe zhvillimin e bullizmit tek ta, që do thotë se ato do ta përdorin kundrejt të tjerëve si një formë të re argëtimi. Faleminderit. Mendoj që telefonat nuk do të përdoren vetëm nga bullizmi ose të bien prej asaj që po thua ti. Telefonat mund të përdoren nga fëmijët dhe si një argëtim për më tepër, për të kaluar kohën e lirë të tyre. Gjithashtu telefonat përdoren dhe në raste emergjente ose për të komunikuar me prindrit ta në momentin kur nuk jemi bashkë ose pranë tyre. Mendoj që telefonat kanë sjell shumë ndikim pozitiv në jetën tonë, sepse nëse nuk do t'i kishin telefonat, a do të ishte jeta si që është tani? Kësaj pyetje do i përgjigje me jo, sepse jeta mund t'ishe shumë herë më e bukur. Kjo për vetë faktin se do kishe më shumë aktivizim social, fizik, dhe për vetë faktin që zhvillimi i tyre do ishte konkret. Do të kthehem pak mbrapa në argumentat ku ju përmendët, se tek pjesa sociale kemi zhvillimin e mureve mbrojtëse që ju përmendët për pjesën e dhënave personale, blogerëve. Nga jeni ju të sigurt se këto dhëna personale nuk janë nga persona të cilët dëshirojnë të bëjnë keq individit, persona të cilët kërkojnë të vjedhin informacione? Mirë, faleminderit. Duart të kjedhja.
Tashmë është momenti që juria të mblidhet në një ambient veçantë për të bërë vlerësimin. Sikur se dini, ka disa kriterë vlerësimi të cilat bazohet edhe gjykimi i jurisë, sikur se janë objektiviteti dhe parashtrimi i argumentit, gjuha dhe komunikimi, vetbesimi, vëmendja, gjuha e trupit, humori, kultura e debatit dhe padyshim respektimi i formatit. Ju e dini që ka disa rregulla, nuk lejohen ndërhyrjet gjatë foljes të njërit prej antarëve, kështu që kini parasysh janë të gjitha kriterë që hynë në vlerësimin e juris. Për të qënë të qartë përse përket se pjesë. Pastaj, përse përket fazës tjetër, ju e dini që 32 skuadrat me pikë më shumë kalojnë në fazën e kampionatit kombëtar debatit. Shqo që unë ju uroj shumë suksese, uroj që t'ju kemi, por kjo varet gjithmonë nga pikët që do të grumbulloni. Faleminderit. Në këtë qytet, plot histori e tradita, rjedh Osumi dhe pasioni im më i madh. Në valët e rëmbyera të kanjoneve, sfidoj veten, argëtohem, ndjej ritmin dhe adrenalinën në çdo lëvizje. Unë dua të lundroj pa limit, prandaj unë jam Muan. Jeto, lundro dhe komuniko pa limit me Planet Ultra Unlimited. Përjeto internetin me shpejtësinë maksimale në rrjetin tënd, rrjetin më të mirë. One, çdo ditë më mirë. Televizori e bën familjen bashk. Sigur na duket shtëpia boshkur është i fikur apo jo. Atmosfera që krijon është e jashtëzakonshme dhe më lejo të them se për televizorin tënd, zgjedhja më e mirë është Tibo. Më beso për këtë. Me Tibo, she çfarë të duash, kur të duash, si të duash. Qindra kanale shqiptare dhe të huaja, dedikuar çdo moshe, çdo preference. Pafund, filma, seriale, dokumentare, emisione, programe live të përshtatshëm për çdo. Tibo e modernizon përvojën televizive me veçoritë më speciale. Tibo Flix dhe Ketchup t'i japin mundësinë të shohësh dhe rishohësh gjithçka kur të duash ti, duke kthyer sërish programin e preferuar. Të gjitha këto vijnë edhe në smartphone-in tënd me Tibo Mobile. Dhe pika ime e dobët, sporti, futbolli, nga Champions League te kampionati më i bukur dhe më i dashur për gjithë shqiptarët, Serie A, ekskluzivisht nga Oversport për Shqipërinë dhe Kosovën për 3 sezone. Oversport vjen me një risi në tregun mediatik shqiptar si kur më parë, me komentin direkt nga stadiumet mitike italiane. Live me emisione aty ku ndeshja luhet, si dhe intervista ekskluzive me yjet e Serie A. Kaq ishte. Tibo vjen aty ku do ti. Edhe në hënë po ndeshje. Ja ku është dhe juria tashmë, prezidenta midis nesh, si do që të shkojë rezultati, e rëndësishme është që ju erdhët sot këtu dhe datë mendimet tuaja, edhe kjo është për të vlerësuar. Gjithmonë kemi pasur dëshirën që të kemi sa më shumë shkolla dhe kur kemi shkolla që vërtet kanë dëshirë të debatojnë edhe të sjellin ato mendimet ndryshe për pos temave, për ne është kënaqësi dhe do t'i mbështesim gjithmonë. Kjo sepse organizata Libernetik gjithmonë ka pas në qëllimet e saj përfshirjen e të rinjve, sikurse janë të gjithë stafi që kemi këtu për rreth, të rinjë që kanë qenë pjesë e Redebate. Kështu që pse jo, në të mesme mund të jeni edhe ju pjesë organizatës edhe aktiviteteve rinore që kanë të bëjnë pikërisht me rinjin. Mirë, ky është momenti që t'i japim fjalën jurisë, dhe cila do t'na zbulojë edhe pikët për secilën nga skuadrat, por padyshim edhe disa komente të vogla që kanë të bëjnë me performancën tuaj që sot gjatë debatit. Përshëndetje të gjithëve. Radhë parë ju falenderoj, domethënë për debatin, edhe mënyrën si e zhvilluat.
Besoj komenti kryesor është për mua ka rëndësi shumë përveç kësaj sallë dhe kudo që jemi, sepse kjo është pak është një performancë në vetvete, dakor? Kështu që për mua kultura e debatit dhe etika që përdoret është shumë e rëndësishme. Argumenti pa tjetër, ai është mbreti i debatit, por kultura, do më thënë, është një gjë që unë e vlerësoj shumë dhe më vjen shumë mirë që pash, do më thënë, një respektim, një sjellje etike, pozitive, jo agresive, apo dhe me keqja që mund të ndodhë tallë se në raste kur ose në vlerësohet argumenti kundështarit apo mendimi. Kështu që kjo pjesë ishte shumë e vlefshme, do më thënë mua më pëlqeu shumë, është nga gjërat që e vlerësoj, e shikoj të parën. Tek pjesa argumentit, do më thënë që është pjesa, si që thamë, shkryesoria, komenti im kryesor do ishte që pati momente për të elaboruar pak më shumë për pjesën e argumenteve në debatin e grupit, e kam fjallën, sepse nga të dyja grupet, po sidomos për fokusin që ishte për mjedisin. Më thënë, grupi që kishte për të dhënë argumentat që e dëmton mjedisin, i përdori më shumë në lëndlidhje me atë, kurse grupi tjetër, pa dyshim, u fokusua të avantajet e turizmit, që janë avantaje, por duhet të kishte gjetur ca argumenta më shumë për pjesën mjedisore, si që mund t'jenë mitigimet për shëmull. Një kolegu juaj, një shoke për mëndi, që nëse përdoren, nëse zbatohen ligjet apo regullat për mbrojtjen e mjedisit, kështu që kjo ishte sepse ishte debati vështirë, që pjesa, do me thënë që vërte ku të kishte më shumë afërsi dhe si kundër argument, do ishte kjo që edhe nga grupet e tjera. Kështu që argumentat janë vina ty për aty më shumë, është edhe përgatitja që keni bërë, por që këtu është dhe vëmëndja pas taj, do me thënë dhe fokusit e tema, që është shumë kryesore. Në debatin e liderave, e pëlqeva shumë, të dy, do me thënë, të dy liderat solën argumenta. Qëfar duhet të vlerësoj, do me thënë, në këtë rast, është jo për të bërdalime, po mendoj që avlen vetbesimi dhe gjuha e trupit është shumë rëndësishme në i debat. Mendoj që në këtë rast djali Alki, po, jo se ju nuk e kishit, por që është një rast, do me thënë, një shëmbull për të aparë në sensin edhe për t'i dhënë shumë rëndësi edhe faktit si e ruajnë vetbesimin, edhe gjuhën e trupit, edhe mënyrën si e angazhojmë atë që kemi për balë, do me thënë. U bënë në mënyrë respektuese, sepse mund të kalojë ndonjëherë edhe në intimidim, por nuk kalojë, kështu që kjo ishte gjë shumë e mirë që më pëlqeu. Thënë kjo këto janë, do me thënë, pjesa e argumentave, të keni parasysh nëse kualifikoheni, fokusit e tema dhe kundër argumentat dhe argumentat të jenë, do me thënë, shumë të lidhura edhe me temën. Shumë faleminderit, ishte kënaqësi. Atëherë, unë bie dakord me Dianën përsa i përket shumicës së gjërave që ajo përmendi. Dua të përgëzoj të dyja shkollat për debatin që ju zhvilluat. Debati, ashtu si i liderave edhe i grupit, ishte shumë i mirë. Normalisht ka vend për përmirësime si gjithmonë, sepse normalisht eksperienca bën veten. Për pjesën e argumentave, si që tha dhe Diana, mund të ishen elaboruar më tepër, por normalisht duke marrë parasysh edhe emocionet edhe kohën e shkurtër, ndoshta ju dhatë më të mirën tuaj. Pjesa e vetbesimit është diçka, një komponent shumë i rëndësishëm, ashtu si dhe pjesa e vëmendjes për të pasur ndoshta një argument tjetër që vjen më pas, edhe në qoftë se ju nuk e keni shënuar të ato gjërat tuaja, që faktikisht të dyja grupet e kishit. Respektimi i formatit ishte nga të dyja palët, gjithashtu edhe kultura e debatit. Unë dua t'ju uroj shumë suksese të dyja grupeve dhe ju shkofta më mbarë në rrugën tuaj. Shila dhe Diana ma shtruan rrugën për të dhënë pikët. Pjesa më e lehtë, kuptoni? Okej, atëherë, pikëzimi është, jemi në fazën e pikëzimit, pra? Edhe pikëzimi mbledh pikët që kanë dhënë të gjithë personat e jurisë. Bedrilla Gami është pikëzuar me 171 pik dhe Sadin Uri me 213 pik. Suksese.
Mirë, falënderit juris për gjykimin. Edhe një pikët, Bedrilla Gami ka 171 pik, ndërsa Sadin Uri ka 213 pik. Juri kujtoj edhe njerë që 32 skuadrat që kam gumbulluar më shumë pik për gjatë se fazë, do tjena ato që kalojnë në fazën tjetër të kampionatit komtar debatit. Juftojt në ndishtin në rjetet sociale, ku bëjmë përdicimet, gjithmonë të kfaqet e projektit dedikuara, por dhe në website-in zyrtar idibit.al, në mënyrë që të përdicojni në vazhdimësi edhe me debatet e tjera dhe pikëzimi që kanë grumbulluar se cila nga skuadrat. Unë ju falenderoj dhe ju uroj një ditë sa më të mbarë.